Bota vazhdon të shfaqë solidaritetin ndaj Turqisë dhe Sirisë që përpara 10 ditësh u goditën nga tërmete shumë të fortë, që kanë shkaktuar dhjetëra mijëra viktima. Sporti dhe më konkretisht futbolli ka hyrë në veprim, teksa personalitete apo klube të ndryshme përdorojnë ndihma për të prekurit nga kjo fatkeqësi e tmerrshme natyrore. Klubi i kategorisë superiore Vllaznia është bërë pjesë e kësaj fushate, teksa ka dhuruar 15.300 euro të akumuluara për ndeshjen me Tiranën për viktimat në Turqi dhe Siri, duke shprehur njëkohësisht edhe ngushëllimet për familjarët dhe urim për një shërim të shpejtë për të plagosurit. Po kështu në këtë fushat u përfshi edhe Bayern i minihut, me kampionët e Gjermanisë që i dhuruan 100.000 euro organizatës Orient Helfer në mbështetje të viktimave të tërmetit të tmerrshëm që ra në zonën mes Turqisë dhe Sirisë. Klubi bavarez ja dorëzoi çekun e nënshkruar antarit të kësaj organizate, Christian Springer, që ndërmori këtë nismë përpara 12 vitesh.